Komisioni i Qendror i Zgjedhjeve ka nisur certifikimin e zgjedhjeve lokale të 14 majit gjatë një mbledhje të ditës së sotme. KQZ ka zyrtarizuar rezultatet e dalë nga votat për krye bashkiak për herë të parë për Tiranën dhe Durrësin. Komisioneri Ilirian Celibashi ka certifikuar fitoren e Rion Veliajt për bashkinë e Tiranës dhe Emiriana Sakos për bashkinë e Durrësit. Komisioni i Qendror i Zgjedhjeve ka nisur certifikimin e zgjedhjeve lokale të datës 14 maj. Gjatë një mbledhje të ditës së sotme, KQZ ka zyrtarizuar rezultatet e dalë nga vota për kryebashkiak këtë herë për Tiranën dhe Durrësin. Kryekomisioneri Ilirian Celibashi ka certifikuar fitoren e Rion Veliajt për bashkinë e Tiranës dhe Emiriana Sako për bashkinë e Durrësit. Veliaj arriti të siguronte në këtë zgjedhje 158.856 vota, duke lënë pas kandidatin e koalicionit Bashkëfitojmë Belind Këlliçi me 100.425 vota. Surprizë në këtë zgjedhje ishte Arlind Qori, i cili siguroi 13.851 vota, më shumë se kandidati Roland Bejko i Partisë Demokratike. Kandidatja e Partisë Socialiste në Durrës, Emiriana Sako, siguroi 48.512 vota në garë përballë kandidatit të koalicionit Bashkëfitojmë Iklit Sara. Në rendin e ditës në KQZ ishte projekt vendimi për miratimin e tabelës përmbledhëse të rezultatit të zgjedhjeve për kryetar të bashkisë për Këshillin e Bashkisë në zonën zgjedhore Bashkia Tiranë për zgjedhjet për organet qeverisjes vendore të datës 14 maj 2023. Projekt vendim për miratimin e tabelës përmbledhëse të rezultatit të zgjedhjeve për kryetar të bashkisë dhe për Këshillin Bashkiak në zonën zgjedhore Bashkia Durrës për zgjedhjet për organet e qeverisjes vendore të datës 14 maj 2023.